nekega te förseningen mistis. A što se pas rendita ditas, ne se pik treta treta rendita ditas, kemi shqytimin e projektizit e rotit e kdyqin e nizet përshmimin e produkteve medicinale. A shtu si shkeni të në seans plenare, ne të qërimi këti projektizit në fakt pas qenë të vendosit një regulativ dhe të vjetë partë të kemi një unifikim të shmimeve, një kosto më të përvalvushme për qytetarë dhe besoj që këj letë do të ndryshoj shumë për të mirë edhe situatën sa i të të qytetarëve, pacientëve, atyre që ka nevojë të borna, që të kemë, ato të jenë më të qashme, por edhe me qmime unike, gjë që nuk do t'i detyroj të sidhen në varnature ndryshme, por ku do që t'jenë qmimi, do t'jetë i unifikuar dhe do t'ketë një kontrol më të lartë të cilësisë barnave dhe t'kejt asaj që farhjen pra në Kosovë. Dhe nuk e do t'a zgjatja më të ipër, sepse edhe për këtë projektisht ne kemi caktu një grupë mësë, ku ka pas përbërje nga gjithë deputet dhe kanë kontribut deputet si të pozites, ashtu dhe të opozites, gjithë përshka i falën dëraj shumë. Dhe si kryesu si grupit, ne kemi emru doktor Mirsad Shkretën, deputetin Mirsad Shkreta, e cili do tjetë deputet raportus, lidhër me atë dhe do të me raportus sot qëfar kemi bërë një në drejtim të amandamentimit të këti projekt ligji, do të me refleksoj ato të gjeturat, të në që përfundimit të në impact, dhe pas taj posi që deputetin të prezenton raportin, unë dhe që nëse ka ndë kushtetë dhe shtonë dhe shka dhe prej bërë të shkojnë në votim të të njëti. Pra ndaj deputet, nëse të shkreta e kemi fjallin. Falem derit, kërëtarën, dhe në kodek deputet, media, pranishëm, si që e tha kryetarja, do me thënë ne kemi kaluar... Kërë thënë, do të përshka këse të shpresa, ju do të me prezentoni edhe mandamin, të gjithë që ne do të ndje kemi procedurë, do të në udhëzoni, pasi ta përfundoni gjithë pjesë, në sta për të tje që nuk dështëta nuk i njëftova me ku, ju do të në prezentoni gjithë amandamin, dhe ne në fund, pasi që ju ta përmbjën, ne do të avutojmë, vetëm ajo ishtë si një shtesë, në fali. Por mos në një detaj direkt të prezentimit të amandamenteve. Si që dhe e tha kryetarja, ligji dhe në vend pasi ka kaluar votimin të vend, ka ndërgjit procedurat. I njëti ka kaluar edhe në dëgjim publik, ku janë thirë grupit e interesit për të diskutuar edhe për mbajtën edhe këmbështrimit të tërë. Po ashtu janë thuar edhe të gjithë aktere të cilët kanë lidhe direkte ose indirekte me ligjin, përfshirë këtu edhe profesionistët shëndetësorë, respektivisht farmacistët të cilët kanë dhënë inputet e tyre dhe propozimet e tyre që përpasurojnë ato edhe të ndryshojnë aty ku kanë konsideruar që i njëti mund të ndryshojnë. Në pare, do me thënë, ligji përfundimisht regulon një sektori që është shumë janë cishë. Si pas gjitha raporteve edhe ndërkumtare dhe vendore, ka qenë një fushit cila ka pas probleme të theksuar, nësë them kaotike, po probleme të theksuara, dhe këto u shpërfaqën sidomos gjatë kohës pandemisë. Numri i banatoreve, çmimet e ndryshme, pastaj prokurimet publike, të cilat nuk ishin një referencë për caktuar. Kështu që me këtë ligj përveç të tjera që janë adresuar edhe këtë çështje. Siç e dini ju, ka pas edhe raporte vendore ndërkombëtare, por edhe autoriteti i konkurrencës ka dhënë me përfundime që shpesh bëna në Kosovë janë prokuruar edhe me 800% në shtrejtë së shmime hajtë tyre. Dhe tu është pa tjetër që të intervenohat në këtë sektor në mënyrë që të njërë në anë të regulojmë edhe qasin, edhe qmimet, edhe kontrolin, edhe sigurin, për në anë tjetër, budgeti në darë dhe i rritur nga qeveria për bëna, të përfundoj sakt dhe të përfundoj në plerën e më shumë bana. E jo në përfitime maramente të cilat kalojnë edhe si me thonë vlera imaginative.
Știu ce pot aștept în el în cele parime, domnul Tan, tu lege își mândua ce trebuie cât trec, ce o fata am eșumit, ce o fata am pachis, në mënyrë që të sigurohen çmime më të përballueshme, por njëkohësisht duke pasur kujdes edhe të ruajm cilësinë e barnave dhe sigurinë që janë shumë të rëndësishme. Unë për hyrje do të kisha pas kaq, nëse ka të kush, pastaj do të Nderoj koleg, për fjallë është lajmëru deputeti Të ndëruar koleg, të ndëruar media, e vërtet që sot për herë parë Kosova po e ka një ligj para vitës, ligji për çmimin për tutje, një ligj që ka një pat shumë të mirë edhe në çmime, edhe në rregullimin e tregut farmaceutik që shpesh herë ka qenë mirë. Unë si deputet dhe në përë shëndetësorë që në panikë, në kamporinë në shëndetësi, jam mundu që të ajak kontributin për këtë ligj edhe në grupin punos, po edhe në diskutime, edhe në diskutime publike, por këtë ligj ka një problem të vogël, i cili besoj që ne duhet të zgjidhim. Deri më tani të nderuar koleg, nuk kemi arrit të zgjidhim, nuk kemi arrit që të avancojmë një çështje, një segment, për cilën mu sot do shta më bënë skeptika duhet që të adoptojmë sot. Për shkak se janë shumë elemente të mira këtij ligji që faktikisht duhet të përgëzohen dhe është një rregullim tepër i mirë, por kemi një mangësi në këtë që nuk jemi duke e përkrah provuesin vendor. Kosova me një disbalans ekonomik të cilin e ka tani ku faktikisht një njësi një shoqëri konsumuese dhe në sektorin farmaceutik ka disa elemente të mira të prodhuesve vendore, për cilët jo vetëm që kanë prodhime për sektorin privat në Kosovë, por edhe për jashtë Kosovës, janë eksportues që e zbusin këtë disbalancë eksportin part. Por në antër këtij ligji, të nderuar koleg, ne nuk kemi t'i bëj favor, por kemi t'i bëj disfavor. Ne nuk kemi t'i bëj barabart me prodhuesit vendor të rajonit, por kemi t'i bëj disfavor. Dhe me këtë ne mund të ndodhim në antër këtij ligji ta bëjmë mbylljen e një fabrike shumë prestigjioze, cila ka dikon 20 milion euro investim. Dhe janë me qindra punëtorë që duhet të shkojnë në shtëpi, sepse kërkohet që këtu çmimi i banave të caktohet vetëm në anë të originatorit, apo atit të cilën e ka patentën, janë kompani shumë të forta, të lëva, të cilët kanë mundësi që në fillim e ka qesën në qmimë të, po pastaj edhe të avisin. Dhe një të nko këtë prodhos, apo këta prodhos, janë disa prodhos, nuk do të kenë mundësi që të jenë konkurent me kompani qindra vjeqare që janë e të bërë. Dhe ne, edhe si qeveri, si shumicë, por edhe si politikan, por edhe si qytetar, vazhdimisht e kemi, jemi pjesë e fushatës konsumuar prodhime vendore. Dhe jam krenar që jam pjesë e kësoj fushate dhe vetë mundohme me konsumu prodhimet vendore. Por me antë e këti ligji, ne nuk kemi t'i bosh shërbim prodhusit vendore. Ne imi duke regullu ligjin, por jo shërbim prodhusit vendore. Po, dikush po thotë, po ne duhet t'i shikojnë të barabart. Nuk mendoj që prodhusit vendore duhet t'a shikojnë barabart me varësit autorizim marketingut edhe me ata të cilët vinë nga regioni dhe më lart. Ne duhet ta shikojmë prodhuesin vendor pa barabartë, apo të bëjmë, thonë, atë diskriminimin pozitiv. Politike jona, çdo kund është që ta përkrahni prodhuesin vendor. Edhe një bujk atje në arë e përkrahë me subvencione, edhe me farë, edhe me ple, edhe me naftë, edhe duke i asiguru tregun domatës e trangullit ti, dërsa sot, ne kemë shqetësim që do të ta mbyllëm një investim të prodhuesit vendor, i cili me këtë ligj mund ta mbyllëm. Ne mund ta rregullojmë ligjin, por prodhues vendor nuk do të kemi. Do të kemi prodhues nga Serbia, nga Maqedonia, nga Gjermania, nga Zvicra, por nuk do të kemi prodhues vendor. Prandaj në këtë kontekst, unë kisha propozuar
qëllën i herë, për herë të fundit, me qënë së shkua fundit këtu, dhe nuk është që unë e moj këtë fjamin për herë parë, dhe kolekte mi këtu po që ditën se pse e moj, dhe unë e kam moj këto fjamine, janë ndoshta e 4-a, 5-a herë, edhe kur ka qenë kryesus i grupit punës, kolegu i Mirsad, edhe në diskutime publike, dhe mendoj që këto kërkesa, që janë për produsin vendor, jo për kompani distributore farmaceutike që dhe ata kanë interesat e veta, po tash unë e di që shumica për këtu kolegëve të mi edhe këtu që sot janë për produsin vendore, unë prapë po them, ndërru me kryetare, që sot tashkim për njësën së tjetër, e di që sot kemi në parë me bilin që ne do të adoptojmë, tashkim për një njëve të ashme, do shta javën tjetër, që edhe i herë, për herë të fundit, të lusim sponsorin e këti ligje, që ta sillin edhe një nen, ku çmimin, përveç originatorit, ta fusëm që për Kosovë, produsi vendore cakton çmimin e vetë. Dhe unë jam i bindur, sepse ka dikush ankesa, po produsi vendor tash nuk ta ngri çmimin. Lutem, nuk mundet produsi vendor në ngri çmimin ma shumë se bajeri apo në vartërisë i Zvicrës një parastamol, që e prodhën këtu, nuk ka shansa në ngrit, sëpse është në konkurencë me bajerin që i ka 100 vjetë. Edhe në vartërisin e Zvicrës, që janë 100 vjeqarë, edhe nuk mundet, sëpse vetë konsumatori, nëse një parastamol apo një sirup të një produsi vendor, është në ashtajnë se një sirup i një kompanit, jashme nuk e blinë. Përndaj në këtë kontekst, mendoj që edhe herë, edhe unë për momentin nuk kisha thonë dhe nuk do ta kisha votu, e di që ndoshta nuk është e drejtë, sepse kemi pritë shumë këtë ligjë, edhe jam shumë i gëzuar edhe unë që qytetari unë po merr bona me çmimin tavan, po edhe në produse vendore është qytetari i Kosovës, edhe që ata djemë e vaza që përmenë të qaj produse vendore që janë disa vjetra, apo me thonë qindra njerë që punojnë aty, edhe ata e në qytetarët Kosovës, edhe mbyllja tyne, mbyllja kësoj fabrike për mendimin tem, apo atyre fabrike në shumës, unë shpresoj që do të ketë edhe ma shumë, pse jo me këtë ligjë të krijojmë edhe hapsira që të vinë edhe investitorët jashtëm, sepse kemi politika preferenciale, gjdo shtet i botës i banë këto, shikoni Gjermanin, pse u zhvillu, sepse ka politika fiskale, preferenciale për produsin vendor, për makinat, për barnat, për çdo gjë. Edhe ne duhet të krijojmë, të kalojmë nga shoqëria konsumuese në shoqëri prodhuese, edhe sektorin privat ta shikojmë si partner i cili ka me zhvillu këtë shtet. Dhe mendoj që përfundimisht unë në emën tem po flas, për momentin sot nuk jam i gatshëm të votu. Në seancën ndoshta javën e ardhshme, nëse mirën parasysh sadopak këto pika, unë do të jem i gatshëm, sepse nuk du që Kosova është vënu shumë, mos të ketë këtë ligjë, por arsyen po e tregoj publikisht, nuk është interesi e asë një kompanije farmaceutike, nuk ka interes asgjë, përveç interes të zhvillimit ekonomisë të sektorit privat dhe produsit vendor. Ju falenderoj. Atë ju falenderoj, që nëse në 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 disa deputet tjerë, unë vetëm të ishtë atëm që normal që politika të kësaj qeverie janë gjithë një për që të përkrojt produse vendor. Mirë po, ne mendojmë edhe kur kemi bisedu edhe me ministrin, në ashtën që janë ligje tjera, forma tjera, qysh përkrojnë produse vendor. Në fakt, kjo ligje e ka qëllimin me regullu çmimin e produkteve për qytetarin. Kur vjen deri të qytetarin me konë çmimi i kapshëm, i volitshëm, edhe i unifikum. Dërsa në fazat para prake, ka mundësi instrumente të ndryshme ku prodhuesi vendor mundet më bëma konkurus, pikrisht prodhuesi vendor mund edhe të rrëcoj çmimet e tjerëve, se normal që as prodhuesi vendor nuk e ka qëllimin me shku me çmim më të lartë, i cili pastaj që për qytetarin prap do tjetë ai medikament i pakapshëm, prap do t'a merte një produkt të kompanive që i si edhe nga jashtë Kosovës. Qështja opse ne kemi arë dhejti kjo vizion, edhe kemi mendu me votu, ka qenë që me ligje tjera, na është dhe nga rënca që gjithësësi prodhues vendor do të përkrahen edhe do të gjinde në modalitet dhe forma. Si a i të përkrahet që tjetë konkurus dhe në asësi në asni rast nuk mund tjetë intens mbyllja e asni fabrike, aq ma pak e barnave për kundra ze,
ne besoj që edhe legjislacioni do t'i përshtatet në të ardhmen rrethonave nëse ne do të kemi shumë më shumë prodhues vendor, por bazuar në ato çfarë ne deri tani jemi ndjeni, është që qëllimi ka qenë te ai qytetari i cili shkon në banatore apo nesër edhe kur subvencion, po më kur edhe kemi zbatimin e ligjit për sigurime shëndetësore apo furnizimin e institucioneve që t'jen çmimet unike. Çfarë do ndryshimi në treg ku prap do t'i lejmë hapësira, nuk e di, une nuk jam ekspertë e fushës, gjitha që po i them, une jam mjeke, vin nga sektori shëndetësisë ndër vite, mirë po normal që ne këto jemi bazu në ekspertët e fushës dhe nuk ka qenë në asnjë rast qëllimi të dëmtohet në një prodhues vendor, por si do të mbrohet interesi qytetarit. Si që thash, me ligje tjera, besoj që është plësisht e mundur që të mbështeten prodhues vendor. Dhe në fond, produkti, ata mos jenë në humbje. Atëre, kolegu Dreshaj dhe kolegu Burimi. Falënderit, kryetare, të nderuar media, të nderuar qytetar të vendit. Realisht ne i kemi këtë ligjit me një përkushtim shumë të madh që ka bim në formën finale dhe të mirë, duke pas kujdes që të mos të preken shtyllat themelore që do të bënin jo funksional këtë ligj, të vëdishim që ky ka mjaft mangësi. Ajo që ka është vërtet për të brengosur është që praktikisht rekomandimet e palëve të interesit nuk janë marë në konsiderim fare. Dë, plotësisht pajtohem me deputetin Haxhiu që prodhuesi vendor nuk është në mbështet sa duhet me këtë ligjë dhe mendoj që ky ligjë dhe duhet ta ketë në konsiderim. Nuk pajtohem me opinionin që ky ligjë të aprovohet sot kësisojt dhe pastaj edhe njëherë të marim në dorë si dhe kryetarja. Definitivisht ligji duhet të jetë i mirë, ose duhet të kthehet, ose duhet të aprovohet. Pra do të thotë një ligj i cili është si duhet të hecë përpara. Nëse kem nevojë, shumë më mirë është që ta mbajmë edhe një javë, dy javë, tri javë. Por unë kam një përshtypje që nuk ekziston shumë interes i madh për me futë këtë ligj për me hecë përpara, edhe për me implementuar. Flas për anën qeverisëse. Ne si opozitë nuk e kemi këtë mundësi. Ne kontributin tonë kemi dhënë dhe du të japim. Por du t'ju them që mendoj që qeveria duhet të mendoj për venin, për prodhuesin vendor, duhet të mendoj për qytetarin e vend, pra për cilësin, që unë e kom gritë si shqecim në takimet paraprake. Pra nuk guxon çmimi i limituar të influencoj në cilësin e barit në vend. Nëse kjo në ndodhë, atër kjo lejshë nuk është funksional. Shumë letë, kjo mund të vije. Pra, kontroli cilësis, kontroli i çmimit të barit dhe stimulimi i prodhuesve vendor duhet të jenë prioritetet të këtij ligjit. Faleminderit. Deputet, Burimi, ta keni fjallin? Falënderit kryetare, përshëndetje media. Më bo një përshtypje, këtë deklarimi i deputetit Avdyli, cili ishte shumë pompoz me të drejt, dhe unë nuk kam qenë pjesë e grupit punues të komisionit të grupit funksional, cili është marë konkretisht me projekt ligjin për çmimin e produkteve medicinale. Dhe ne si mazhorancë, si parti në pushtet, natyrisht, gjithmonë kemi mbështetë produktet vendore dhe prodhuesit vendor. Unë kam poçuditë me kolegët e mi deputet, pjesë të komisionit funksional, nëse mungon një njëri tillë dhe një ligj i tillë me të vërtet pengon fuqizimin, afirmacionin konkretisht, për shkak se diskriminim pozitiv më nuk ekziston në këtë moment. Të prodhuesve vendor nuk e di
me çfarë të drejte, apo me çfarë vullneti, apo me çfarë mbështetje, apo me çfarë qëllimi, apo me çfarë presione kam pru një dokument të tillë deri më tani këtu. Mund ta vazhdojmë edhe këtë ligj. Mund ta shtyjmë edhe në këtë formë. Dhe një ligj i tillë duhet të ekzistojë, për shkak se duhet të rregulloj shumicën e fushës ndërtarisë tjetër farmaceutike. Dhe hajde do ta keni edhe për kohë të tillë. Por vallë që do të lejmë rahat në shtëpinë tonë, në mbrëmje, po qëse, që rezultati i ngritjes dorës tonë, mund eventualisht po mbyll ka si pas deklarimet të deputetit Abdyli ndo një prodhues vendor këtu, edhe ashtu të pak që që kemi dy. Këtu kemi një afirmacion negativ, për shkak se për prodhuesit e jashtëm, mund e kërkojmë çmime nga prodhuesit, deri sot vije këtu tek ne, ndërsa prodhuesit tonë eventualisht po ja cenzurojshëm, po e penalizojshëm në këtë komponent. Dhe unë mund të marrë një shembull i pse e penalizoj një çështje e tillë. Një bari, i cili, ne jemi për shtetarët tonë dhe vetëm me shtetarët dhe për shtetarët në shërbim të shtetarëve, është e vërtit që jemi, dhe është e vërtit që kjo qeveri është, më shumë se gjitha qeveri tjera në shërbim të shtetarëve, por duhet ta plotësojmë vetën tonë edhe me këtë komponent duke e plotësuar, ndryshuar dhe janë mundësi funksionimit të fabrikave tona këtë prodhuese të medikamente. Edhe ata e shtetarë tonë, shqiptarë, po, shtetarë tonë janë pranarë. Dhe shtetarë tonë janë ata që të punojnë aty. Kjo është, do më thonë, përkufizimi shtetarë. Unë mund të them, po qëse, një produkt i cili vjen si produkt origjinator, me çmimin CIP, i cili ka një çmim, këtu një shembull po e ndoj, vjen në Kosovë me çmimin 3.45 euro, kjo është që e ka deklaru fabrika nga importuar, ndërsa këtu nga fabrika tona një çmimi tillë prodhohet, çmimi prodhues, çmimi shpenzime, veç prodhimit, jo më tutje, është 2,75 euro, atëherë si pas ligjit në fuqi, po që se duhet të jetë çmimi vetëm 70% e vlerës së produktit origjinator të kalkuluar në nenin 9 si që është, atëherë këtu po del që ne nuk, ky produkt nuk mund të shitet nga fabrika më shumë se 2.41 euro, që është nën çmimin e kostës së prodhimit që e ka një bari. Unë mendoj që duhet edhe njëherë të nalemi, të diskutojmë bashkarish, e di që kemi vullnetet për me bërë punë më të mirë të mëshme dhe me fuqizu prodhuesin në dorë, dhe nuk duhet të largohemi nga ajo frika paranoike që eventualisht mos po rrit ka çmimi shumë nga prodhuesi në dorë, për shkak se nuk mundet një gjë të tillë, për shkak se jemi në ekonominë lirë, jemi në tregun e konkurrencës dhe edhe me desh nuk mund me rritë çmimi, për shkak se ne nuk kemi monopol këtu, po kemi lloj-llojshmëri të artikujve mjekësor dhe mund të përzgjedhim nesër. Natyrisht të mos shkojmë me marr eventualisht, po që sa është shumë më i shtrejtë, dhe një prodhues vendor është treguar jo i sinqert me shtetarët, të mos e konsumojmë ato, por ta marrëm ndonjë produkt tjetër nga shtetet e perëndimit, siç përmendi fabrikat më herën nga deputet. Kërkon edhe pak vigjilencë, kërkon edhe pak trajtim, dhe duhet të dimë se për shka po e shtym këtë legjë në këtë formë kur dikush në Kosovë penalizohet. Faleminderit. Faleminderit, kryetare, përshëndetje për gjithë kolegët për pasus të miljeve. Tani, një vit e gjysë pas dorëzimit
të projekigje që ne si Parti Demokratike e kemi përgjëruar bashkë me kolege Florezin Lo, arë shqyrtim një projektet që shumë ma i dapt se saj që ka qenë në dorën tonë një vit e gjysë më herët dhe që është refuzuar nga në e shumicës parlamentarë. Pse e them këtë? Sepse këtë legjë dhe duaj përveç rëvullimit dëshmimet të produkteve medicinale, të kështë edhe listën pozitive të barnave dhe rimbursimin e atyre barnave nga lista pozitive për të ndihmuar kategorit e rrezikuara, rastet sociale dhe pensionistët të cilët në moshën në shtyrë ka nevojë për terapi e nuk mundën me e përballu kostët e tyre. Prandaj, miratimi listës pozitive për mes amandamenteve që i kemi bërë në këtë projekt leqë, komplet ligjen që i kemi dorëzuar një vit e gjysë me erët, për mes amandamenteve nën për nën e kemi propozuar dhe për fatë keqë që në grupënusë nuk kanë kaluar propozime tona. Sepse mendoj që kishin me pasuru ma shumë këtë projekt leqë dhe disa dilemat të cilët edhe kolegu të ingriti me propozim amandamente tona rregulloheshin. Çështja është që tek produktet medicinale të cilat nuk kanë autorizim marketing në të asgjë nuk referente, kanë kërku që edhe kemi propozu që të merë për bazë qmimin në vendin e originës. Dhe këtë të është të bëndu, borësi e autorizim marketingut të asigurojnë. Këtu, tani në këtë projekt leqë, mbetet hapsirë e madhe e manipulimet nga ona e distributorve që për produktet medicinale, cilat nuk ka autorizim marketingut asë në nëndet referente, atëherë kemi një manipulim e shmime ku kompani e deklarujnë atë shmim në shmimin e importit dhe ato pas të e vendosis marxha e pitimit. Po dhere të shmim të importit, pra lënë hapsirë shumë për të manipuluar pas të e me shmimit. Ky legj shije që është i harmonizuar më shumë me lobusit e kompanive jashtë Kosovë se sa me vendu. Dhe djetë këtu në këtë salë sa ishëm në grupë punus edhe me përfasus të ministris u vë në pa që në draftin e parë ishte i para parë draftin e propozuar parë rregullimi edhe i përcaktimit të çmimit për prodhuesit vendore. Që atyne ta kënë të drejten si vend të origjinës ta deklarojnë çmimin. Pashtu si e pojnë të gjithë prodhuesit në të gjitha vendet. E deklarojnë çmimin prodhuesit, ndërsa na, në fakt, Ministria Shëndetësisë, në këtë draft që ka propozu, i thotë që ti e deklaron si autorizim marketingu njëjt si të gjithë të tjerët që aplikojnë për autorizim marketingu në Kosovë, sepse autorizim marketingu nuk është shmimi prodhimi. Është deklarim i cilësisë së produktit.